Lufta në Ukrainë ka prekur gjithë botën. E të tila pamje dhe Kosovarët i kthen 22 vjet pas. Prandaj Avdolla Lataj nga Deçani ka vendosur që të strehojë një familje ukrainase në shtëpinë e tij. Ka qenë të shëgjot kjo vënd, kjo farë shabat të aqyri, edhe të ndahat kjo pjesë. Përmes kësaj, kjo pjesë të jetë kuzhinë, të më thamë, kodë të gatitë të ushqimi, ose do në ujte në grat, ujte në tat, ka energi elektrike për shparet, dhe më thonë për stuf, edhe prigorifejnë këtë anë. Ndërsa ka pjesa tjetër, që ka dimenzione 6.5 gjysme, do të shërbem një dhomë e cila është për fjetje, për gjumë. Më të drejtë që është një aftushme për 5 persone 6, ta shofim, mund të kryet kjo punë për një ditë më së shumë ti. Lataj thot se pamjet e fëmijëve të plagosur e kanë shtyrë ta marrë këtë vendim. Po, pikërisht kjo. Popullin ka qenë i vujtëm, gjithëherë. Ne jemi njerëz të pasur, jemi të pasur në shpirt, unë ashtu konsideroj. Megjithatë, duhet ta shprehim një solidaritet në këto momente, sepse skenat e tilla, fëmijët plagosin, fëmijët vranë, pleqët vranë, pa asnjë faj. Kjo është e tmerrshme. Është momenti i fundit, jo vetëm na, si shqiptar, po gjithë bota duhet të ngritet në kombë dhe ta stopojë atë gjenocid të rusëve. E cili është i të mërshëm. Dita ditë, unë për i vrejnë përmes televizionit, përmes e gazetarëve të ndryshëm edhe të agencive të huja, se për cilë dhe lojmet CNN, BBC e tjera. Është momenti i fundit ku njërzimi duhet ngritet në kam edhe në një farë formë të të ndima të populli. Unë në këtë formë, kom mëndu se spaku simbolikisht të ndimoj një familje, bërit të të strehojmë. Të ketë ku të bënë një gjumë, një ushqim, një jetë sa do simbolike, një jetë thjeshtë. Nuk jam njëri i pasur. Unë jam njëri i pasur, por do të ndaj ushqimin edhe çdo gjë do të ndaj me atë familje. Po të ketë fatë më ardhë, kam dëshirë shumë të madhe, me prit një familje, të ashti. Normalisht e shteti ynë e ka të ndaluar që ne të luftojmë atje, ne kemi pasur rastin të luftojmë shtetin tanë. Kush ka pas mundësi. Për atë arsye edhe në një farë formë patriotizëm më të madh nuk ka se sa të dalim ndihmë këtij populli e këtyre fëmijëve. Ai kujton kohën e luftës së fundit në Kosovë, ku me më shumë se 20 fëmijë të fshatrave përreth kishte kaluar kufirin Kosovë-Shqipëri. Pamjet cilat shfaqen në televizionit të ndryshme, fëmijët të plagosur, fëmijët të ikur nga zonat e luftës, ma kujtojnë një rast luftës tonë të fundit, kur kemi ikë së bashku me popullin, faktikisht se kemi lëshu vendin, kemi qenë detyruar të lëshojmë vendin, së bashku me shoqin neve punojmë në arsim. Edhe disa fëmijë të fshatrave këtu paratë, fëmijë të fshatit Isniç, edhe fëmijët tonë, i kemi bërë rreth si në zanës. E kemi kalu kufinin, po thuja, nga Prizreni deri në kufin, gjatë luftës edhe ka qenë një moment i vështirë, sepse fëmija kanë qenë të frikshum, normalisht. Edhe ne kemi përdorë atë metodën shkollore, me i bo rrështë si ku të ishojnë fëmijë në një shretitje, kështu. Edhe ajo më mështynë, ma tepër,
në këtë rast ma përkujton atë skenë trishtushme, me lëshu vendin tonë, për shkak të luftës. Mua ajo më ka shtyrë që ta mendoj një herë se ka dhe fëmi që kur njëjtën formë, mos më thonë edhe më të vështirë se sa kjo jona, sepse forcat ruse vish përshifet se ata qëllimi ty nështë me zhduk popullin Ukrajinas, si shpërshifet, dorë zoti jo, por atje gjendja shumë e ronë, a është një fakt që një kom prejëtu vetë edhe në këtë rast kom dashë me dhonë një ndihmë sa dhe vogël.